Edhe unë e fort ja kam bo veç, e? Fort ja mora kësaj. Ke kope. Fasht me unë. Ko fort ja ke kope, jo zot sa kesha ke kope. Ani kjo, ani kjo të lujt. Ej, gjesti. Hej. Edhe qysh e turr, edhe qysh e turr. Tjetratore, po shoh familjen. Ej, Në shpila, thë isha merë, theke po, po, ja marrë, theke, ja marrë ta jepi, theke, e nxim situatën. Po e mor, dëgjo, puna është ta marrësh, ta marrësh me argument. Ta marrësh me argument. Ma e lojnë shkoj edhe ti si e mërzitme, më fal se ndoshta u tregova e pakujdesshme. Dëgjo, Thuj, po nuk është ashtu si thot Jozi. Nuk është ashtu si thot Jozi. jo. Puna është merr me stil, me marr me stil. Me stil e pote, unë e provokova, e tha s'jap shoqës tone, ta jepi, do është më ma gjujt mu. Se bone. E more me zor, merr me stil. Se more me zor. Qa stili, stil kanguri. Kangurin pra e morëm, në stil kanguri. Jo, ashtë shumë e të futme. Ej, pa shëp shko folioti, nxehe pa koti. Që që e vishte pishto? Nxehe. Jo, hajde këto, hajde që që thuj, që që thuj. Sot ka besu, tash më qitë mu të mirë, po njëkohësisht edhe nxehe. Thuj, sot ka besu, ai ty, thuj, ai për këtë sene, ti sen si ke besu. Pash në onën. Ta shkoj, ta shkoj, e kam jetë. Ai po do me ta marr hakun, thuj, po do me ta marr hakun. Kështu m'ja bo. Po thuja çto fjalë, thuj, po do me ta marr hakun se ai ka bo për ty çdo sen, ti s'ke bo. Po normal, po normal. Ty mu ma japi majmuni, ty s'tapi. Po nxepa. Bëj ke filma. Nxepa. Normal, ti thu, mos rri me Gertën se po ta fut, ty njëri ma të afërt krevetit se beson e beson Gertën. Bravo, çashtu. Po normal, po jo bravo, po çashtu është. Po. Ma e luajt bash zotën bash. Po jo, po u mërzit po shumë ajo, nuk e s'do e lënë tash. Po mër zemër se ca të i vira synin tokë. Tu mërzit, thot. Nëse do të fitoj shpërblimin. Po fiton shpërblimin. Alloj, ti si, si, si beson atina? A, a, i beson atina? A i të të mos me Gerten, ti njeri të, të burrit tënë, si beson i beson Gertes. Qëtu është dallimi? Iko ti, qa i këto muhabete? Mirë ta boni, mirë ta boni. Qa ma bëni? Qa ma bëni? Unë e kam shoqe, ajo mua s'më ka bërë ndonjë gjë të keqe. S'ma ka bërë. Nuk ma ka bërë. Nuk ma ka... Jo, unë i besoj për gjëra të tjera. Po jo, jo, për qa, për këtë, për këtë t'i besoj, unë isha e sigurt që afër meje kisha persona që mund t'i besoja dhe kisha përballë meje ty që kundërshtarin tim. Jo afër meje të kemi person të ma bënte kështu, se unë s'do ja bëja kurrë atij. Kurrë, kurrë, kurrë.